Mozaikët e lashtë të Durrësit, të riprodhuara nga nxënësit e shkollës 9-vjeçare Jusuf Puka, u prezantuan sot për publikun në sheshin kryesor të qytetit, të udhëhequr nga mësuesi i lëndës së arteve Artin Shuaipi. Rreth 80 nxënës realizuan me materiale të riciklueshme 4 mozaikët e mrekullueshëm, bukuroshen e Durrësit, mozaikun e Arapajt, hipokampusin dhe mozaikun e amfiteatrit. Nxënësve u është dashur disa javë për të realizuar mozaikët. Sipas mësuesit udhëheqës së lëndës së arteve Altin Shuaipi, ideja është që këto vlera historike të shihen nga mbar publiku, të ekspozuara në sheshe dhe ambiente publike. Është një aktivitet shkollor i shkollës Jusuf Puka. Është një mozaik, janë realizuar 4 mozaik të Durrësit, 4 mozaik të famshëm të Durrësit në një mënyrë origjinale dhe të re, një puzzle tridimensional i bërë me kartona të riciklueshëm. Ku do prishet dhe do ndërtohet, sa herë prishet dhe ndërtohet, do shfaqet një imazh. Kjo është bërë për të mësuar, thjesht, me idera praktike dhe që t'jen interesante për nxënësit. Dhe ka funksionuar, sepse nxënësit kanë punuar, kanë tekaluar ato pritshmëritë që unë kisha, kanë punuar me shumë zell, kanë mësuar normalisht gjëra. Dhe ideja tjetër është që të ekspozojmë, si me thënë, jo t'i qenë njerëzit muze, me zorë, në këtë rast, por t'i tërheqim njerëzit që kalojnë rrugës, kjo është bërë me idenë që kalimtarët t'i tërheqim vëmendjen për bukuritë të fshehura që ka Durrësi, dhe për ekspozimin e punimeve të nxënësve në për kartona të riciklueshëm, thjesht ngjiten, kjo është bërë me idenë që shpesh nuk ka ambiente, për shkak të shkollës janë zona me tabela gjëra ku mund të ekspozojnë, thjesht merr disa kartona, ne kemi dalë edhe në përkosha e kemi mbledh, edhe i ngjisim pikturat e fëmijëve, shkruhet emri dhe fëmijët janë shumë të kënaqur edhe sot mezi prisin që të dalin me punimet e tyre në rrugë. Sa e vështirë ka qenë? Ka qenë e vështirë, bile shumë e vështirë. Ktu është dashur edhe pse është problem koordinimi, është dashur organizim. Ktu e para ka merit e para drejtoresha e shkollës së Jusuf Puka, se Blerina Maliqati, sepse ka dashur shumë këtë projekt. Edhe është problemi i koordinimit. Tu kanë, siç kanë punuar nxënësit punë grup, është punë grup edhe e mësuesve. Si më thënë, se nga që jam i arteve dhe kam lidhje direkte, po në fakt është punë e gjithëve, për gjithë koordinimin, se është dashur, ka 28.000 pjesë copa letre që janë gjitur të ajo dhe, është një punë shumë voluminose. Sa nxënës ka marrë pjesë? Pjesëmarrja që kanë vendosur aty janë të rreth 60, 50 e ca 60, 10-12 janë që kanë punuar më shumë, por e gjithë është janë përfshirë 82 nxënës me gjithë to që janë ekspozuar, e shkollës Jusuf Puka në Durrës. Luiza Taci është protagoniste kryesore e realizimit të mozaikve, e mbështetur nga shokët dhe shoqet e klasës. Ajo thosë se ishte një punë e lodhshme, por shumë argëtuese. Unë që më Luiza Taci, shkolla Jusuf Puka, jam nxënës e klasës 9. Atëherë, kjo është një projekt që është krijuar nga klasat e 9-ta dhe kanë marrë pjesë klasat e 6-ta, klasat e 7-ta. Kanë ndihmuar shumë. Qëllimi i këtij projekti ishte bashkëpunimi, ishin që ne të merrnim kultura, informacion për kulturën e Shqipërisë. Këto projekte janë gjetë në Durrës, një projekt është gjetë një mozaik është gjetë në Arapër. Edhe ne nga ky projekt mësojmë shumë gjëra për kulturat, bashkëpunimin. Gjitha, do më thëmë, ishte një gjë shumë bukur për ne, u argëtua mbi gjitha, edhe u knaqëm. Sa përshëtimi ishte, dhe sa zgjati si... Ka zgjatë gati, ne e bëm shumë shpejt për një javë, po ishte shumë punë e vështirë. Kemi punu 6 orë, 7 orë, gjdo ditë. Kemi prej gati 30.000 copa letre, edhe u lodhëm, por gjithës ja vleti, mbi gjitha. Qëfar është kërkimi? Kjo është mozaiku Arapajt. Edhe kemi bërë bukuroshën e Durrësit, kemi bërë hipokampusin, këto të tre. Thjesht të kënaqim mbi gjitha, kjo është gjëja më e rëndësishme. Ju dha dhe një uri se çfarë ka? Po, normal. Morëm shumë informacione për kulturën tonë. Kjo nisëm është pjesë e projektit Zhvillimi i Trashëgimisë së Durrësit me bazë kulturën, i krijuar nga Shoqëria Udhëtimi Lirë, i madh nga skema e granteve EU for Culture, mbështetur nga Bashkimi Europian dhe zbatues UNOPS, Shqipëria në bashkëpunim me Ministrinë e Kulturës.